mai mirë është kjo. Ti tani zgjidhe në cilën rrugë do shkosh. A me ti pota dhe një në pytje, qka nëse BDI nuk i fitan zgjidhet, a do t'jeni edhe me tutje kryetari BDI-s? Tash u, së ti zhvodhaku, unë skeptik nuk jam. Okay. Unë nuk punoj për zgjidhje t'i fitoj nesër. Unë punoj shqiptarët të jenë fitim të arë. Unë punoj të avansohet të procesi. A do je mund, kryetari BDI-s, nëse i humbi zgjedhjet, ashtu, unë 20 qere kshekë, në po shka, unë jam në kryet BDI-s. 24 vjetë, 23-4 vjetë, pa. Që nga dhe... Dhe në 25-ën do thotë, jam fitimtarë. Dhe në 25-ën, se kam fitua dhe zgjedhjet lokale, unë për 25 vjetë s'kam humbë asë zgjedhjet qëndrore, asë ato lokale. Unë jem i përmbushur në këtë aspekt. Zoti Çollaku. Nuk beqatohet CV-ja ime më shumë se sa në 2001. Asesi. Pjesa nga 2001, kënde 2002. Dot unë kam bërë detyrën e një veprimtari që energjitë e mia përvojën time ta fusë në funksion të shqiptarëve. Mund të shkojt më lehtë sa atë apo? Por krenarin mu më arrit. Tash unë nuk jam një sufler në çështjen kombëtare. Unë jam themel bashkëmendues i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ka përmbyllës një sistem që një gur e ka vëllë dhe Halil Matoshi, së të dhe ka provu Dajakun. Që ndryshe flasin ata që se kam provu, ndryshe flasin ata që e kam provu në shpinën e vetë. Unë Kosovën dhe vendin tim nuk i kam darë. A do të bije në Dugaxhin, a në Gollakun, në dyz të Gollakut, kam qenë ka qakë, më ka rrujt në onët e Gollakut. A do bje në Zajas, apo në Slupçan. Kjo është pjesa vekrenaria më modhe e imja. Nga 2002 këndej, unë jam vonë në Shërbim. Shërbim. Pak rëndësi i ka. Më shko prënu asë një funksion. Pse, Zoti Ahmeti, se këtu do të ndalëm, me në pak, se një element shumë e rëndësishëm. Kryeministri i parë shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pse mos tjetë një figurë që ka